Shërbimi i stomatologut vazhdon të mos ofrohet në pjesën më të madhe të arsimit parauniversitar. Edhe pse ky shërbim ekziston, po ashtu edhe kabinetet, problemet e dhëmve që shfaqen tek nxënësit nuk marrin trajtimin përkat. Report TV lëvizi në disa shkolla të Tiranës për t'u njohur nga afër me këtë situatë. Shërbimi i stomatologut funksionon më së shumti në nivelin e këshillimit ose mungon, si në rastin e shkollës Androkli Kostallari. Jo, nuk ofrohet fare, nuk ka. Jo, nuk ka. Stomatolog, jo, absolutisht nuk ka. Një gjë shqetësuese për fëmijët kjo gjë, sepse po i bien dhëmë dhe po i dalin të tjerë. 9 vjeç e gjysë tashmë. Edhe shumë shqetësim. Ne jemi detyruar të shkojmë për të hequr apo për të mbushur në privat. 25.000 lekë një mbushje. Këtë fakt e pohon edhe kreu i sindikatës së stomatologëve në Shqipëri, Petrit Frangu, teksa shprehet se shërbimi stomatologjik mungon në shumë shkolla të vendit, edhe pse janë strukturat dhe baza materiale. Shteti në këtë mjekim pagun personelin mjekësor, në kuadrin e kualifikuar, pagun sigurinë shoqërore për të punuar, pagun e bazës materiale. Por, realisht, ky kabinet nuk funksionon në shkallën publike sa duhet. Po cilat janë zgjidhjet që propozon sindikata e stomatologëve për kapërcimin e kësaj situate? Në qoftë se nuk ka buxhet për ta mbyllur këtë shërbim, le ta pezullojnë këtë shërbim shëndetësor, mos ketë mjekim punojës së shëndetësisë për këtë shërbim aktual, dhe këtë mjekim ta mori shërbimi stomatologjik privat. Dhe të bëhet ribursimi për këtë shërbim. Në një vendim të vitit 2008, përcaktohet se shërbimi shëndetësor stomatologjik publik ofrohet falas për personat 0-18 vjeç, por kjo nuk ndodhë realisht në arsimin para universitar. Si pas Frangut, Ministria e Shëndetësisë dhe ajo e arsimit duhet të marrin masat e duhura që shërbimi i dentistit në shkolla të jetë funksional.